Për muaj me radhë, vendi që në krizë me energjinë elektrike. Pas stabilizimit diçka e tillë po paralajmërohet sërish për sezonin dimror. Lufta në Ukrainë sipas njozve do të ndikojë dukshëm me furnizim në mbar Evropën. Dardana Bazi nga Instituti për Politika Zhvillimore tregoi disa nga masat që do të parandalonin krizën me rrymë në Kosovë. Është jetike që në këtë kohë qeveria Kosovës të punoj për masat të eficiencës energjisë, programet të ndryshimit të sistemeve të ngrohjes së shtetarve, programet të menaxhimit energjisë dhe sidomos përfshirje të komunave edhe në reduktim të konsumit në për objekte publike, edhe në për vetësim të shtetarve pra për objektet private. Abazi shprehu pakënaqësi dhe për përgatitjet e qeverisë në lidhje me furnizimin me energji elektrike. Nuk kemi të kënaqur me përgatitjet të cilat janë duke u bërë, nevojitet në hapa shumë më të shpejt, sidomos në komponentën e eficiencës energjisë, një program i cili ka mundur të zhvillohet që në fillim të vitit, tashti do të duhej vetëm të ishte duke u zbatuar, që shtetarët të pajisen qoftë me kaldoja më të avancuara të cilat argjojnë më pak karburant, qoftë të ndryshojnë komplet sistemet energjisë, qoftë të ketë investime në izolim të shtëpive. Krahas krizës çmimet u pasfishuan. Të paktën kështu po pohon zëdhën si kecë Viktor Buzhala. Kryesisht çmimet referente i kemi në derzën e Hungarisë, përkatësisht të Budapestit, HUPEX, ku aq sa janë çmimet, aq edhe ne detyrohemi të blejmë pasi që është e pamundshme të merret energji më e lirë. Kriza me rrymën u thellua edhe më shumë kura nga sistemi i bllloqët e Kekut, mirë po si pas zëdhënësit të kësaj korporate Skender Bucolli, tashmë janë ndërmarrë masat e nevojshme. Vlen të theksohet se bazuar në marrëveshjen mes qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë, KEK dhe KESH kanë filluar intensifikimin e bashkëpunimit të ndërsjellë. Në këtë bazë ditore, duke ju referuar planit javor dhe ditor, KEK-u të gjitha tepricat e energjisë elektrike është duke ju ofruar KESH-it dhe deri më sot KEK ka deponuar rreth 85.000 MW energji elektrike te KESH-i. Kjo praktik me interes të ndërsjellë do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Tutje ky deponim pritet i kthehet Kosovës në kohën kur do të ketë nevojë për energji elektrike, pra në sezonin dimror. Ndërkohë pyetjes a janë duke bërë përgatitje për sezonin dimror janë dërguar edhe në Ministrinë e Ekonomisë, mirë po të njëjtit nuk kanë qenë të qasshëm.